Mos bësh më familje, edhe, familja edhe politika është familje, dashte pa dashje, është familje. 10 vite je bashkë edhe punon gati 24 orë, edhe në përplasje një ide gjona. Diçka duhet më thon që e kam thon dje, po duket se kish dalë lajm sot. Në LDK ka përfunduar një cikël zgjedhor, se po e di ku po e don ti pyetjen edhe ku po e doj. Jo, për ajo për për bes, unë e thash, unë e di, ju e dini se LDK ka përmirësuar është një strukturë. Kur e po shashton ka keni fat nostalgjinë. Edhe me një konvent mbi 8000 vetëve që e ka marr si besim të përgjithshëm. Tash se kush ku e shën të ardhmën e vet, edhe në aspektin dëshiror ose të fuqisë politike që besa që mundet me pas, vjen koha mundem me qen pjesë e çdo mandati udhëhec mbrana LDK-ja. Në kona e ku për vjus Osmanin zoti Zemaj. Në pjesën e mbrëmshme të LDK-s është mas 4 vite, po për me qenë antar, mundet me kohë nesër. A edhe keni në e kusht? Edhe, po së mundesh me pas kusht se ne jemi parti e hapne, nuk kem kushtë, nëse gjdo kusht që përqafon programin LDK-s, mundet me kohë në antar e LDK-s, edhe mundet me garu, edhe me zgjedh, edhe mos zgjedh. Po thunë si du të me shku prej aktivit, po, prap jos, adhe si nëse e don qatë shumë LDK-na, u dan? Po, për shtu i si pyte. Po tash pak duhet pak sakrificë. Le tal shon nesër pozitën e presidentet, vjen të një vendosin në i degë, e ka pas degë, një për degëve bazën, edhe vazhdo në tutje. Kjo është oferta Armenzime? Jo, është oferta, po është sakrificë për ta, se mësim ka i bëjë ofertë se... Po, nëse... O, vëtën, se është presidente e vendit. Nëse një stralem presidentën... Të është me ekshyrë se qka ka kalu, ose së pëthëm qka ka bo, për me mërija të, nuk ma mërmenja që është në gjendje me sakrifiku edhe mu këthyje në shtëpinë e vjetër politike. E po është si nuk i foli as do një kësë as fatonit. Si e shekithtojnë mes tre ish LDK-istve? Ja, dhe që shesha në shëpë pak më ndo ishe. Prej si e mojnë mënë në LDK. Qa ta cilt kanë do të copa në kurriz të LDK-as, kanë përfundu në harrejs të historisë politike. Po si ftofje se... O për besë, nga prej ati i krahit... Prej ati i krahit... Prej ati i krahit që o quit i 97-es... ku vendin e ora nëse e manë, manë nëse ki ledzua. Armen, po mi krasën këta, me 97. Veç për të regoj, jo, pe ati. Adin, s'pëdu mi mbroj ta, po tash. Jo, nuk po ta krahasaj, nuk po ta krahasaj. Jo, jo, veç në gëmë, veç në gëmë. Prej qasaj në gjore që ka ndodhë, prej që ati grupi që o dalë. Ata e në shkuta një kënjena, ato. Po, ku janë sëtë, në gëmë. Kallë që të halas, jenë kone në kuvend edhe strukturat 97-es që jenë aktiv në LDK, se kanë shu LDK në asë njerë. Po, na po flasën për një grupë këj tjetër, që ka shenë një tendencë këj tjetër për LDK. Prej 2001-es, prej 2004-es, prej LDD-je, prej krej, që apo dënë prej LDD. Adim, po mdo këtë e pa drejt mi krasën. Përbes i du fërë disa, apo dënë i du krejt, po e më vjen keq për levizë të ty në politike që kanë bënë kërës shumë. Me LDD në e rikëthyn, LDD në e rikëthyn, në atë kohë profesori sa Mustafa e murë vendimin në uri bashkë në strukturat. Unë e përthëm, LDD edhe njërës dhe soj, po për me mërin majat ku kanë dëshirua, veç për mes LDK-s këshin mujtë. Por, e tash, nëse dikush kam rrin e kërës të LDK-s, a me ndoni si du të mi dhonë, a me ndoni... Vesh ka mu përshëndet, a me ndoni... E mërë shanë LDD-s, a me ndoni si du të mi dhonë një shansë gudzave si LDD-s? Krejt e kanë të hapënë, krejt e kanë mundësin. Absolutisht, po të në qëshri pranon, qëshri trajtojnë elektorat. A i në të negocium e vjosë Osmanin Armen? Jo, absolutisht, jo. A i në të negocium? Krejt e kanë, krejt është mundësi e hapënë. A, s'kuj, nuk kanë do. Ne ka herë, edhe ku të folim kështë tema në branshme, ne jemi sikur, që shme thonë, jemi subjekt shumë serios, po jemi farëshëqëria aksionore. Ti mu këthu i nesër, i gjonë mishtë shokt edhe gjonë atë kontributin tëndë mërëna LDK-s. Sta hubë kërkush? Unë do të kandidoj vetëm për kretartë LDK-s, zotë zemë. Ti, hadë e kandidoj për deputetet, të një për kretartë ka procedura mas 4 vite. I presë zgjedit e funit, për të dhe ato, për të dhe ato, edhe në mështine... Edhe presë me respektu statusin, mështine me mëndu në sërëzisht të një me tabu në i vot. Kështu që mundësia është e hapërë, po kumërin, o tem tjetër. Tjetër. Zotë Zemaj, desë për këto konspiracionet, ashtë të vërtit që jeni të negociu ti në zame Vjos Osmanin? Skep, qka me negociu? Pytjave, qka? Me këtë... Qa kemë negociu? Vazhdoj me qenë kofi e institucioni me lorë para shtetënorë. Qa kemë negociu? Ata e din problemet e ty në të mbranëshme? Me Vjosën. Vjosa ka thonë, së qomën e me gudzën, nuk foli, do një ka të në e pranoj jove në kalu me tha, i ka shpu tha mardonit me mu presidentja, ne e njo, me dim si presidentja pak i dhënohet, pak si let, po është të këthyshme të adresit. Neve në interesën raportin... Neve në interesën raportin që e ka me Albin Kurtin edhe përkrahjen Blanko që e ka dhonë.
Po tash reflektoj pak. Sa për guxo, nuk më. I reflektoj pak. Si po deklaruat atë fundit presidentës, si tha, jo, kjo kështu, jo. Është mbështetje për muri në mandatin e saj që e ka si president, sepse jo si reflektim, jo.